I thuaj nanës tane, jam djalë pa behane, ma të mire, ma të sinqert, vështirë kishe A ti e ke knu shta? Jo, është konga jeme. A ti e ke knu shta i pari, a? Po se kam ditë pas shatë madhin, zbje ma me dorën gjigant. Hej, so here kom ni këtë kongë. Prit, prit, kua? Kua? Cilën? Nja! A jena shqiptar, a jena shqiptar! He, Martin, Martin, pasha nonën se kam ditë pasha të S'ka madhin. gjë, s'ka lidhje. Shumë bra... Uj, mos më ndot madhe, bro, se katunarë dhe fshatarë, të dyja i kam unë. 2010 në bo kjo kongë. Po e kam në një mërë 500.000 herë këtë kongë unë. Po s'kam mujt me lidhë figurën me audio ndoshta, Okej. se realisht nuk është që e kam një problem. Sinqerisht e kam një problem. Unë futem me ha në restorante, pi kafe në për kafe, po nuk e mbaj mend me më pyet dikush ku hangër, veç thom në Ferizaj apo thom diku po emrin e restorantit, Okej. harroj me mbajt mend, a e Okej, kupton? okej. Tash ndoshta e të kom pa, po me emër s'kom mujt me e lidh, a e kupton qysh? Absolut, po. Kjo është ideja. Absolut. E kam këtë problem defekt. Me emra dhe unë jam shumë keq. E jam defekt. Që më ka ndodhur një herë, ta them, a ta them një herë? Thuje. Haj, zoti i madh. I kërkoj.